Destinacioni i familjes ston kësaj radhe do të jetë kryeqyteti polak, Varshava, qyteti i kontrasteve, qyteti që u shkatrua gjatë luftës dytë botërore dhe që u ringrit nga hiri i luftës dhe sot është një metropol botror. Gjatë këtij rrugëtimi vizituam shumë gjëra dhe e nisëm me pallatin mbretëror polak që gjendet në zemër të qytetit të vjetër. Vizituam edhe pazarin e vjetër që ishte i rrethuar nga restorante të bukura dhe të vjetra. Padyshim provuam edhe kuzhinën tradicionale polake. Udhëtuam nëpër Varshavë me trafik urban, që ishte shumë funksional, me autobus e me metro. Nuk e lam pa e vizituar Muzeun e Kryngritjes Polake, i cili përmbante një histori të tërë të luftës së dytë botërore. Unë gjitëm edhe në katën e 30 të Pallatit të Kulturës dhe Shkencës, ku Varshava shihej si në pllëmb të dorës. E vizituam murin e getos që kishte ndarë Varshavën gjatë luftës së dytë botërore dhe padyshim ishim në vizitë te Mikesha jonë, në televizionin më të madh në Poloni, TVN, tek gazetarja e njohur e këtij televizioni Anita Werner. Dhe krejt në fund, ishim edhe te lokacioni aty ku ishte xhiruar një pjesë e filmit të famshëm The Pianist nga Roman Polanski. Atëherë, në vazhdim, nëse dëshironi të mësoni më shumë për Varshavën, e jani me ne përmes këtij rrugëtimi. Tash gjendemi në aeroportin e Tiranës dhe destinacioni i radhës do të jetë Varshava, pra Polonia, bashkë me Lulën, me Triamin dhe Iliada. Sa po kemi arrit në Varshavë, kaluam kontrolën në aeroport. Edhe ai policia as nuk e diti që Kosova është me viza free. Pa kemi viza. Qiliada. Kena orë në Poloni, kum harru në cilin Varshavë. Edhe kena më knoqë. Ta shkru shka e? Po shkojmë në hotel. Varshava Služenec. Varshava Služenec. Okej. Tash na jemi këtu. Ale. Që kjo është, do më thonë adresa. E pa nëse stonë. A që kjo? Kaj bukur pja? Po s'ka këtu dhoma ta? Uej, sa bukur. Këtu ko ka një dhom. Qëtu banja ko ka lëse? Dy banja ko ka lëse? Kuzhina. Kemi mbrime në fund në apartament. Edhe pak i lodh, por banesa për ju pëlqen shumë. Shumë po nga pëlqen dhe që kjo pas fyra kërka për fenomen. Këtu kishim edhe Netflix. Priami po këshu Netflix. Qa po këshu në Priami? Këtu me qitë. Kanë, po do me shiku? Êshtë një film që e varë në Digital Circus. Digital Circus? E gjemë që të shë.
Mirë mëngjesi nga Varshava. Mirë mëngjesi, kjo është dita e parë në Varshavë. Një mëngjes i bukur me diell. Sot do të shkojmë tek pjesa e vjetër e qytetit për të vizituar ca gjëra atje. Pallati mbretëror. Çfarë disa t'ju them është që Varshava gjatë luftës botërore ka qenë komplet e shkatruar prej Gjermanisë naziste, ka qenë bombarduar e djegur komplet dhe komplet ndërtesat janë rindërtuar, domthonë nga fillimi me arkitekturën të cilën e kanë pasur para shkatrimit. Pallatin mbretëror të Polonisë. Është një prej atraksioneve të Varshavës. Iliada si gjithmonë, vrapon pas plumbave. Priami më rrasë asaj. Kur ma të vegjë nuk vonë. Cëtur dhe biletat dhe bëjë? Cëtur? Qëka? Qëka, nuk ka të për mua, lumë në Priamin, Iliada nuk ka nevoj. Dhe të diqë në një mëdhet zlota, dikur rreth 30 euro, po me vizitu palatin në referos. Lulja po do të mjanis me një kafe, a? Lulja dhe një kafe, edhe një cupcake. Okej. Këta ullën, sigurisht edhe kjo kafe ka historinë e saj. Këtu është mbreti i Polonisë. 1932 këtu pas ka që. 1936 edhe 1927. Tash përnisim pra prej katit parë turin e për pallatin mbretëror. Kemi marrë dhe këto dëgjuset dhe audio guide cili përna e shpjegon historin e këti pallati. Zyrat personale të mbretit dhe zyrat administrative të oborit mbretëror ishin vendosur brenda kësaj kalaje nga shekulli 16 deri në ndarjen e përfundimtare të Polonisë në vitin 1795.
E vendosur në një hyrje të qytetit të vjetër, kalea mbretërore mban një koleksion të rëndësishëm të artit polak dhe evropian, ashtu si që po e shikoni në këto pamje. Kalea mbretërore dëshmoj shumë gjarje të dukshme në historinë e Polonisë. Kushtetuta e 3 majt 1791, e para e lojtë të saj në Evropë, dhe kushtetuta e dytë më e vjetër kombëtare e kodifikuar në botë, u hartua brenda këtyre mureve. Ndërsa u ridizajnua në një stil neoklasik pas ndarjeve të Polonisë, në Republikën e Dytë Polake gjatë viteve 1918-1939, këtu ishte selia e kreut të shtetit dhe presidentit polak. Mirë po, lufta e dytë botërore solli shkatrimin e plot të ndërtesës dhe në shtator të vitit 1939 u shënjestrua dhe u bombardua nga avionet e Gjermanisë naziste. Dhe më pas, u dosh komplet pas kryengritjes së dështuar të Varshavës të vitit 1944. Në vitin 1965, fragmentet e mbjetuarat e murit, bodrumet, pallati me qati prej Bakri dhe arkadat Kubricki u regjistruan si monumente historike. Rindërtimi i kësaj kalaje mbretore u krye në vitin 1971-1984. Vizita brenda mureve të kalas mbretrore polake ishte mirëseardhur për ne, për familjen tonë, sepse mësuam shumë gjëra rreth kësaj ndërtese, rreth historisë së mbretërisë dhe mbretërve të Polonisë, kështu që në qofse ndonjëherë vizitoni Poloninë, përkatësisht Varshavën, ja vlen ta vizitoni sepse është njëri prej muzeve më të kërkuar të Polonisë. Në pallatin mbretëror këtu prapa nesh përfundoi. Tani do të shkojmë tek marketi i qytetit të vjetër, që është një market, domthonë dikur ka qenë zemra e Varshavës deri në fund të shekullit 18. Dhe më pas, në fakt sot është zemra e qytetit të vjetër të Varshavës. Shkojmë tutje. Cili deri në fund të shekullit të 18 ka qenë zemra e Varshavës. Mirë po me pas, jo, pas shekullit 18, më thonë, me shekullit 19 nuk ka qenë, sepse është zhvilluar dhe është bërë një qytet i madh Varshava, ndërsa akoma sot është zemra e qytetit të vjetër të Varshavës kjo pjesë. Dhe më thonë, vetëm i pjesës vjetër qytetit. Shtypje e restoranët, menyjat. Për ndryshe, shumë disa restoranët, vjetrat, bukra. Fakt, ajo që më bënë për shtypje në Varshavë është, ndoshta unë e kam një emocion të veçantë për shkak se jam shumë i lidhur me atrafimin e Vladislav Shpilmanit, që kam lexuar librin e tij. Mbjetesin atë pianistit famshëm në datë luftës dytë botërore, edhe komplet të rrugicat, këto ndërtesat,
janë tipike ashtu që shpërshkruan aty në libër, mënyrën se çysh ai ka mbjetu, do thot asaj getës gjatë luftës së dytë botërore. Sigurisht e keni pa edhe filmin e Vladislav Shpilmanit, po më ndaj rrëfimin e Vladislav Shpilmanit në filmin e Roman Polanskit. Ato rrugicat, ato ndërtesat, ajo geto, mbjetesat i pianistit, do thot këtë ato janë në atë Varshavën e vitit 1939-1945. Interesant. Priami si dashamirës i bicikletës. Priami. Apo do me vëzit qëtë bicikletën? Njëri ma i gjotë në botë popo në ju. A ti së mullë shë? Ju. Pa kështot me një rotu, ajo vish me mojtë. Iliana? Do me prej. Koko. Sa, do me shumë. Zbon, du më thonë që se Priami bon di shka, zbon edhe Iliata më shumë. Sepse ndodh një hata e vërtet. Hajde. Jo, qati, qati. Dalu në knaj. Na ma shumë interesant. Shkrida shumë interesant. E që është mundesh me hy, shko porro të matë kukre. Oke, zaj për qek, polske pjo për zdanë. Vje që janë thonë në lehajt e shpegona? Si mantia, këtu janë si kur mantia të tona, vetëm se është këtu... I kopim, e ta një hojnë. O një hajde, apo... Do më thonë, apo do me të ndregu? E be hendë, hajde. Do më në pjerogi, janë si kur mantijat e na, mirë po këta i bojnë i zinë në nuj. Do më mundën me qenë mushën me mesh, me... Me qep. Me vaj. Me vaj. Me mesh, me lakra. Me lakra. Me këpurva. Me këpurva, me krejtë. Hajde po hi me hongër që si mantia të Polonis. Lulja po dhe sune jo. Hume vëlla po duhu. Shekin dhe buka. Supa, qëfar supa është të si kjo? Kjo supe e vichit. Edhe që është shumë tradicional polak, dhe është të cilë e mantia të tyne, po vetëm i zi. Nuk i... A me shti? Vetëm i zi. E sos, edhe qëto që jem tu? Këto kroketa të mushuna me i kena marë përzime. Si palaqinga të pështjel me një farë djothi është si për të kanë këta, që i vjen i rëmë. Shtë me brusnica? Shtë me brusnica gjellë, kësi... Sos, brusnica. Jo, janë... Në ome, da? Mhm. Brusnica zhurabin. Qa është karakteristikë se me... Po si për shpanë që jo. Ujë, jodë më së prej! Ju bost mirë, dhe më shumë, të janë? Ndive. Ju bost mirë. Hajde, Ljada. Pra, Lule, që kjo është e rruga famshme? Lule, s'pi pëlqenë shumë që ke rrugë. Po, po do këtë si në Itali. Mirëmëngjesi. Sot është dita e dytë në Varshavë. Përndryshe sot është një ditë tepër e mirë, me diellë. Së pari po shkojmë me hangër diçka dhe pastaj do të vazhdojmë tutje. Kjo është metro e Varshavës. Jemi 3 ose 4 kate në tokë, apo? Jo, 3. Minus 3. Minus 3. Pëbojnë Prishtinën. Babi, pëbojnë Prishtinën vogë. Thotë tek muzeu i luftës së dytë botërore, po shkojmë me metro. Thank you.
Ko, ka kena me shku shtash? I kom zhuj opa. Kena dohen mëre këtu? Kjo është muzeu, hyrja është në anën tjetër. E, tash po hym në muzeu. Dysa përna shpjegon, përna përkëthen për këtë gjuhën. Muzeum, Povstania... A? Oh, ne kemi dashtemi të lirë dhe nuk ja kemi bojë asë kujtë lirinë. Atër, me këtë thënje, futemi në muzeu brenda. Ky vërtet është një event unik që i ndihmon vizitorët të kuptojnë Varshavën e luftës së dytë botërore. Ky muzej vërtet më dukë shumë interaktiv, i cili përkujton operacionin më të madh luftarak në Evropën e pushtuar nga Gjermanët gjatë luftës së dytë botërore. Gjithë ta njerëz që po i shohim këtu, janë njerëz që kanë bërë rezistencën, kanë luftuar kundër ushtrisë naziste. Ka dhe dëshmitarë të gjallë me video, që kështu është dukë Varshava e luftës së dytë botërore, e shkatruar totalisht. Hajde, Ljada. Nëllë të kuka shumë interesant. Let's. Kryengritja e Varshavës e vitit 1944 ja kishte ndryshuar për gjithmonë fytyrën e kryeqytetit polak. Dhe një gjë e tillë prezantohet në këtë muze. Ekspozita multimediale pasqyron atmosferën e kryengritjes si dhe tregon historinë ushtarake të 63 ditëve të luftimeve dhe jetën e përditshme të popullsisë civile. Duke ecur përgjatë trotuarit të granitit midis rënojave të kryeqytetit të shkatërruar, do të dëgjoni historitë e kryengritësve dhe do të kishini ekspozita origjinale nga kryengritja. Këtu do të kuptoni se si u ndjen ushtarët që lëvizin nëpër kanalizime dhe do të shihni një pamje nga sytë e shpendëve të qytetit të rrafshuar në Varshavë. Ju gjithashtu mund të bëni një selfie me një kopje besnike të një Liberator B-24G. Nga avion të tillë u bën furnizimet me pajisje të luftëtarëve që luftonin në Varshavë. Në zemër të muzeut është një monument çeliku që kalon nëpër të gjitha katet e ndërtesës. Muret e saj janë të mbuluara me datat e çdo dite të kryengritjes, si dhe me shenja plumbash dhe zhoma e një zemre që rra e që simbolizon jetën e Varshavës në vitin 1944. Thank you.
E përfunduam vizitën në muze tash, do të shkojmë për një kafe dhe një kek. One du. Sepse Lulja dhe Priami dojnë kafe. Sweet tooth e kena. Jam ka që ditë na. A ditë dhe famë që kështu që e bërë. Po, për rrugëve të Gjona, edhe për ndërtesave shumë të moja. Nuk ma ka marrë menja, do më thonë që Vashalla është qështu, do më thonë që për rrëmë dhe një sa caja në qëshjen. Okay, tash kjo është Pallati i Kulturës dhe Shkencës, që thamë ma herët është simboli i Varshavës. Pra, kjo është Pallati i Kulturës, këtu që nga Teatri Kukulla. Gran Teatri Kukullave është. Pra, këtu është Teatri Studio. Këtu është Pallati i Kulturës dhe Shkencës. Ndërkash atje është Teatri i Dramës. Po kjo është një pallat shumë i madh i gjithë institucioneve kulturore midis Varshavës. Hajde. Jemi në katin e 30 Pallatit të Kulturës dhe Shkencës. Dhe është që kjo pamje. Shumë lartë. Dhe këtu ka shumë njerëz që dojnë me pa. Hajde, Ljada. Do më thonë janë, kështu, 4 anët janë njerëz të bo video dhe foto. Hajde, shpirë. Po. Okej. Pisa tjetër. Në ardhë kamarjere. Në ka sjetë pizzat. Hajde, Lule, merë pizzën. Okej. Okay. Çka është e pijamit, a? Ta moje. Ti je pesë wow. Çakma. Çka është e jemi? Çakma. Hey, Cristiano, ti. Ti do të jam. Faleminderit zoti robot që na solli. Cinque barzo. Bof mira aty. And goodbye. Goodbye. Na fot smash nego, na bof mir. Shkoj. E ka përqyri nga dhe? Po, ka përqyri në botë. Mas të ori, e ku mbuni shok. E ku në ka mbuni shok. Dhe, që të pizza ko ka për, dhe më thonë një mahal. Për një mahal. Mirë më njësi, sot është dita e tretë në Varshavë. Sërish një ditë e bukur me diell. Sot do t'i kemi dy destinacione të rëndësishme. Kjo është rruga Prozhna. Atje diku janë, mos gabofsha, diku muret atje. Janë muret origjinale të getos. Që kjo është një prej pjesëve të ruajtura. Që kjo është ndërtesë komplet. Original si që ka qenë gjatë luftës dytë botërore. Periodë.
ku këtu ka qenë geto. Tash, kemi arë një vizit të këtë vënje, të këmi kesha jonë gazetarja shumë e njohur e televizionin në Poloni, Anita Werner. Kjo është Anita. Edhe kemi arë sot në vizit në televizionin TVN. Është një prej televizionin më të mëdha, të cilët sot gjendet në Poloni. Anita, thank you for your hospitality. Come on. Let's go. Ky është pra televizioni TVN, një prej televizionit më të mëdha të Polonisë, që e ka bler Warner Bros. Edhe ne do të vizitojmë sot studiot. Pra, këta janë gjithë yjet e televizionit, ata të cilët kanë emisionet e tyre. Tash kanë qenë live. Trwało niespełna 3 godziny. Uczestniczył wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak, który spotkał się z dziennikarzami. Posłuchajmy, co powiedział. Start wyka. No, proszę Państwa, po spotkaniu z... Nie masz tutaj... Ile tego jesteś za oryginałem? A potem co jeszcze? I tu jest naprawdę bardzo poważnie. No. I mamy do czynienia z naprawieniem rynku kalfera. Hajde, Ljada. Thuj qesh, qesh. Thuj qesh. Qe? That's your little daughter? Yes, and my son. And your son? Yeah. Është dhoma e grimit të televizionit TVN dhe Iliada sot ka nderin njëra prej grimereve të televizionit Ja Boni Grim. Hello. Hello. Hi. Okej, tash po shkojmë të një pjesë tjetër e televizionit. Ndryshe që nga një televizion modern i jashtëzakonshëm si që menaxhon Warner Bros. Logaritësh. Që është rruga ku është gjiru një skenë e filmit Pianisti. Po e dëgjoj muzikën e pianistit. Këtu është skena, kamera është vendosur atje ku është tash telefoni. Ata dy janë duke ecur këndej. Dhe është një prej skenave kur ata afrohen, tash do të shkojmë tek kafja. Kur afrohen, futen tek kafja dhe aty shkruan se Jaudit nuk kanë drejt të futen brenda për shkak se ka qenë ndaluar prej ka qenë të ndarë, domethënë Jaudit prej pjesës tjetër të popullatës në Varshavë, kur është vendosur edhe geto. Dhe kjo është pjesa e kafës kur ata vinë. E aktu me mua, pjesa kur Vladislav Shpilmani dhe Dorota ajo që i bjen violinçeles,
futem këtu dhe është gjiru këtu edhe pjesa e kafes, ku ata praktikisht nuk e lejon me hyrë me pi kafe, por pastaj ka skena që janë gjiru edhe këtu brenda të pianistit. E cila i përket asaj periudhe. Green Coffee Nero, po kjo është Nero. Domethënë është emri tash nuk e ndryshuar, por është i përket asaj periudhe. Gjatëkthimit në aeroportin e Varshavës e takuam rastësisht njëri nga ish-pjestarët e Ulexit që dikur është trajtuar në klinikën e Lulës. Pas gjitha tyre policëve polak të trajtuar në klinikën tonë, është e pa mundur të mos e takosh dikën nga ta që aktualisht është në shërbim. Rasti ishte takimi me Andrzejin, i cili aktualisht punon në aeroportin Shopen dhe ne nuk kishim mundësi të filmonim, më të naturisht për shkak të rregullave të punës së tij. Por megjithatë, e shkrepëm një fotografi. Cool. Searching.